Territori i Kosovës për datën 16 shkurt 2026 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme duke sjellë mot me vranësira dhe reshje shiu në disa zona. Paraditja do të jetë me reshje të here pas hershme ndërsa pasditja sjell intervale më të qeta në disa qytete. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në -1 gradë Celsius ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 11 gradë Celsius. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi perëndimor me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 16 shkurt 2026 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 6:24 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 17:15 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 0 deri në 7 gradë Celsius. Podujev -1 deri në 7 gradë Celsius. Skënderaj 0 deri në 7 gradë Celsius. Pej 0 deri në 8 gradë Celsius. Prishtinë 0 deri në 8 gradë Celsius. Gjakov 1 deri në 11 gradë Celsius. Malishev 0 deri në 10 gradë Celsius. Gjilan 0 deri në 8 gradë Celsius. Ferizaj 1 deri në 9 gradë Celsius. Kaçanik 0 deri në 8 gradë Celsius. Suhare 2 deri në 9 gradë Celsius. Prizren 1 deri në 10 gradë Celsius.